Me që Top News Mirdita, unë jam Xhoi Malësia dhe ky është programi Breaking. Do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesore. Do ta fillojmë me një lajm që ka të bëjë me situatën në lidhjen e mesme. Në fakt ka patur tensione mes Izraelit dhe Iranit, ku ky fundit që unë përmenda ka patur edhe lëshimin e 181 raketave në drejtim të Izraelit, një pjesë e cilave kanë goditur edhe territorin izraelit, por një pjesë e madhe dominuese është interceptuar edhe nga sistemet antiraketore. Për të diskutuar mbi këtë çështje, unë kam lidhjet drejt për drejt kolegun gazetar nga Izraeli, Luxner. Larry, thank you for being with us. It's a nice opportunity to discuss the war events. Larry, faleminderit që jemi ne, është një mundësi mirë për diskutuar edhe zhvillimet nga lufta. Larry, I'm going to do also the translation, so I need you to understand me in this regard. Larry, what's going on? Well, I'm currently not in Israel. I'm in Zurich. I have been traveling for the last 6 days, but of course closely following the events back home. As everybody knows, Iran attacked Israel. 181 missiles were fired, ballistic missiles were fired upon the Jewish state without provocation. Okay, Larry thotë që ka qenë një sulm I paprovokuar nga ana e Izraelit dhe përjedhoi Irani ka goditur me 181 raketa balistike ku besohet se një pjesë e tyre ka goditur edhe territorin. Larry, what's the impact of these strikes? We know that Israel has a powerful anti-rocket system, and in this regard, are there injured or killed people in Israel? Larry, ne dim që Izraeli ka një sistem të fortë antiraketor, por cili është impakti nga këto goditje nga Irani? Well, ironically, as had happened last time in April, the only death that we know of was a Palestinian Arab who was killed by a shrapnel from a missile in Jericho. Okay, Larry thotë që ironikisht e vetëm një vdekje e regjistruar është po themi personi palestinez-arab, siç e përshkruan ai, që ka ndruar jetë si pasojë këtyre goditjeve. Larry. But obviously, it's created a lot of panic in Israel. The entire population was forced into bomb shelters and safe zones, and it, of course, has disrupted basically all daily life. And this comes one day before the Jewish New Year, Rosh Hashanah, which starts tonight. Okay, Larry thotë që gjithsesi, pavarësisht se nuk ka pasoja ose viktima në njerëz, goditjet me raketa kanë shkaktuar një destabilitet të theksuar dhe gjithashtu këto sulme, thot Larry, vinë në vigjiljen e vitit të ri hebre, apo jo. Larry, are there opportunities for peace process or are we way beyond that? Larry, ka ndonjë mundësi për procese paqe apo e kemi tejkaluar goxha këtë fazë? I think we're beyond that, and honestly, this talk about de-escalation is frankly ridiculous. The Secretary General of the United Nations, Antonio Guterres, issued this bland statement calling on all sides to de-escalate, but he did not mention by name the Iranian attack on Israel. This generated outrage in Israel. Our former Prime Minister Naftali Bennett went online to say that he should resign from the UN as a result. Ndërkohë, Larry thotë që pavarësisht se çfarë po ndodh, jemi përtej mundësive për të arritur një marrëveshje paqe. Larry dënon gjithashtu edhe reagimin e sekretarit përgjithshëm të Organizatës Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, që sipas tij ka bërë thirrje që palët të ulin tonet, por pa përmendur specifikisht edhe Iranin. Anyway, Larry, Israel issued an ongoing operation in South Lebanon. Is this a breach of international law? Gjithsesi, Larry, edhe Izraeli ka patur zhvillime pasi ka, po themi, mësyrë përmes një operacioni ushtarak në jug të Libanit. A është kjo një thyrje e ligjit ndërkombëtar?
No, in fact, the breach of international law is the fact that Hezbollah did not pull back from the border in violation of United Nations Resolution 1701, which calls for all forces to withdraw to the Litani River. Hezbollah did not do that, and for the past year, Israel has suffered almost daily attacks from the northern border because Hezbollah is acting supposedly in solidarity with Gaza. But Israel did absolutely nothing to provoke the Lebanese this time. In fact, as Israel has pointed out over and over again, Israel is not at war with the people of Lebanon, only with the terrorist group known as Hezbollah. Ndërkohë, Leri thot, përkundërzi ka qenë Hezbollahu ai që ka dhunuar marrëveshjet ndërkombëtare duke përfshirë edhe një rezolut të Kombeve të Bashkuara që i kërkon palëve të largohen nga pjesa kufitare dhe kësaj thot ai ka qenë e detyrueshme ndërhyrja e Izraelit për të vënë drejtësinë në vend. Larry, it seems like Israel is now facing three different fronts of war, if we may call it so, Gaza, South Lebanon, and also Iran. Will this be difficult to manage, Larry? I don't believe it's... I'm sorry, go ahead. No, to translate for the Albanian audience. Larry, duket se Izraeli tashmë përballet në tre fronte, fillimisht në Gaza, në pjesën e Libanit jugor, por gjithashtu edhe me sulmet nga Irani. Do të jetë kjo e vështirë për të menaxhuar? Actually, it's not three fronts, it's more like six fronts. Lebanon, Gaza, the West Bank, Iran, Iraq, and Syria. Last night, as Israel was preparing for this Iranian attack, there was a terrorist attack in Jaffa in South Tel Aviv, and 6 people died, 14 were injured. This was the worst terrorist attack since October 7th, and it was apparently carried out by extremists but from the West Bank, from Hebron. Leri thot, në fakt nuk janë tre fronte, por janë 6, duke përfshirë 3 që përmenda unë, gjithashtu Sirin, Irakun, por gjithashtu edhe pjesë të tjera të cilat sipas Lerit në ditët e fundit kanë prodhuar edhe viktima. Larry, we heard about shootings in the cities of Israel. What's the impact of these terrorist attacks? Larry, dëgjuam edhe për të shtëna në disa nga qytetet e Izraelit, cilat janë pasojat nga këto goditje. Well, it's as I just told you, this massive terrorist attack was carried out last night, and it puts Israeli citizens in a difficult quandary because at one time they're told not to go outside, and at the other time they're told that normal life should resume as soon as possible. But how can you have a normal life when you're being attacked, when ballistic missiles are being sent over the skies of Tel Aviv, and when terrorists are acting supposedly with impunity against civilians? I do want to add one thing. You asked about the chances for peace. There can be no peace. Let me translate this part because it will become too much. Leri thot që ka patur goditje terroriste të shtëna me armë në disa qytete dhe kjo sjell një pasojë shumë, po themi, shqetësuese për qytetarët e Izraelit, pasi në një moment u kërkohet që të futen në, po themi, stre ose në banesat e tyre dhe nga momenti tjetër i thonë që do të ketë një rinisje të jetës normale sa më shpejt jetë e mundur. Megjithatë, të gjithë mund ta marrin me mend në rast se do të ketë vazhdimisht sirena që njoftojnë bombardime nga Irani. Yes, Larry. Yeah, Israelis often disagree about politics, and Netanyahu is not very well liked. But I must say at the moment that every Israeli believes there can be no peace as long as Iran possesses nuclear weapons. Okay, Larry thot që edhe vetë izraelitët kanë mendime të ndryshme për procesin e paqes, madje dhe kryeministri Netanyahu nuk është, po themi, politikani më popullor i mundshëm, ka kundërshti edhe për të, por sipas Lerit nuk mund të ketë, po themi, proces paqe ose stabilitet në rast se Irani do të disponoj armë bërtamore. Larry, but Israel also has nuclear weapons. Israel has never threatened another country with nuclear annihilation. Iran over and over has threatened to wipe Israel off the face of the earth. So yes, Israel may possess nuclear weapons, but it's a deterrent and